Mira qytetar nga të gjitha trojet shqiptare janë bashkuar protestës kombëtare të thirrur nga ish-kryeministri Sali Berisha kundër Ballkanit të Hapur. Protesta i parapriu samitit të radhës të kësaj nisme, që mbahet në Tiranë me pjesëmarrjen e presidentit serb Aleksandar Vučić dhe kryeministrit Maqedonas Zoran Zaev. Fillimisht protestuesit janë mbledhur para selisë së Partisë Demokratike dhe pas mbërritjes në selim blu të liderit historik të demokratëve, janë derdhur në drejtim të bulevardit Dëshmorët e Kombit për të vendosur para selisë së kryeministrisë. Gjatë fjalës së tij, ish-kryeministri Berisha deklaroi se Ballkani i Hapur është një nismë që synon vendosjen e hegemonisë serbe në rajon dhe shkon kundër interesave të kombit shqiptar. Kjo është një protestë kundër një projekti i cili shkon në kurriz të mbar kombeve të Ballkanit përveç Beogradit. Një projekt i cili nuk synon gjë tjetër veç se vendosjen e hegemonisë serbe në këtë rajon. Në fillimet e tij ky projekt rindërtoi hartat e rajonit, duke fshirë Kosovën si shtet i pavarur. Zoti Berisha theksoi se Nordi Aleksandar Vučić është Moska dhe foli për rrezikun e influencës ruse në rajon. Aleksandar Vučić ka ardhur këtu si udhëheqës i Ballkanit të Hapur, i till nuk do jesh zotri kur i mirëpritur në Tiranë. Jo dhe jo, sepse Nordi është Moska, sepse prapanismës tënde qëndron ideja serbomadhisë, sepse prapanismës tënde qëndron përpjekja për të shtruar këtë zonë në zonë influence të Putinit. Zoti Berisha foli për rolin e George Soros në këtë projekt dhe kishte një mesazh për Kongresin dhe Qeverinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Projekti mori emrin Ballkani i Hapur për të nderuar autorin apo propagandistin e shoqërisë së hapur, i cili nuk nguron të promovonte ndarjen e Kosovës mbi bazën e linjave etnike të pastërta. Më lejoni të bëj thirrje Kongresit Shteteve të Bashkuara, Qeverisë Shteteve të Bashkuara, të ndaloj çdo veprimtari politike që dublon politikën e jashtë në Shteteve të Bashkuara në Ballkan të George Sorosit. Ish-kryeministri paralajmëroi rrëzimin e këtij projekti sapo Partia Demokratike të kthehet në pushtet. Ballkani i Hapur do të hidhet poshtë me të gjitha aktet marrëveshjet sapo Partia Demokratike të jetë në pushtet. Berisha u ndal edhe në aferën multimilionerë të incineratorëve në maj të së cilës, siç tha ai, qëndrojnë Edi Rama dhe Arben Ametaj, ndërkohë që shigjetoi edhe kryetarin e shkarkuar të Partisë Demokratike Lulzim Basha. Spaku, të cilit tani Lulzim Brava po i thura po theoza, kërkon t'i ver kapak aferes prej 430 milion me 3 milion euro të vjedhura. Qeveria kryeministit Rama kishte marrë masa për të mbrojtur flamujt e Serbisë, të cilët ishin vendosur në shtyllat e ndriçuesve përgjatë bulevardit Dëshmorët e Kombit. Këto shtylla ishin lyer me graso, por kjo masë marrë nga autoritetet nuk ka arritur të pengojë protestuesit të shprehen revoltën e tyre. Berisha tha se kjo ishte vetëm protesta e parë një serie protestash, të cilët do të vijojnë deri në rrëzimin e narkoshtetit.